sonte do të flasim se cili është personaliteti më i shuar gjitha kohërave, cili është udhëheqësi më i madh i gjitha kohërave, cili është mësuesi i madh i gjitha kohërave dhe cili ka bërë më shumë të mira për njerëzimin, të dashur dëgjues, cili ka bërë jetën më të shajtë si askush tjetër. Dhe ne, të dashur dëgjues, gjithashtu do të flasim edhe për ringjalljen e Jezusit, dhe do të flasim për atë se çfarë thot Bibla në lidhje me ringjalljen e Jezus Krishtit. Jemi drejt për së drejtit tek emisioni Ora e Vendimit. Dhe shkoni në çdo vend të botës, bisedoni me njerëz të çdo feje, pavarësisht nga përkushtimi ndaj fesë së tyre. Nëse marrin vesh sadopak nga historia, do të pranojnë se kurrë nuk ka ekzistuar një njeri si Jezusi i Nazaretit. Ai është personaliteti më i pashoq i të gjitha kohërave. Jezusi ndryshoi rrjedhën e historisë, dashur dëgjues, madje edhe data e gazetës suaj dëshmon faktin se Jezusi i Nazaretit ka jetuar në tokë afro 2000 vjet më parë, do të thotë para Krishtit, kurse eja është kuptimi i era jon, latinisht anno domini, që përkthehet në vitin e Zotit ton. Për çfarë e bën këtë njeri kaq të veçantë, dashur dëgjues? Ku dallohet Jezusi nga të tjerët? Ardha e tij ishte e parathënë. Do thotë, 100 vjet para lindjes së Krishtit, shkrimi i shajt mbante të shkruara fjalët e profetëve të Izraelit që parashikonin ardhin e Jezus Krishtit. Dhjetë vjetër shkruar nga shumë vetë gjatë një periudhe 1500 vjeçare, përmban më shumë se 300 profeci që përshkruajnë ardhin e tij. Të gjitha këto detaje u bën realitet duke përfshirë këtu lindjen e tij të mbynatyrshme, jetën e tij të përlyer, mrekullitë e tij të shumta, vdekjen dhe ringjalljen e tij. Të dashur dëgjues, jeta dhe mesazhi i tij sjellin ndryshime. Shikoni jetën dhe ndikimin e Jezusit të Nazaretit, Krishtit, gjatë gjithë historisë dhe do të vini re se si ai dhe mesazhi i tij kanë sjell gjithë ndryshime të mëdha në jetën e njerëzve dhe kombeve. Kudo që ka shkuar Krishti, atje vlera njerëzore dhe e drejta e njerëzit janë njohur dhe stimuluar. Janë hapur shkolla dhe universitete, janë hartuar ligje për mbrojtjen e fëmijëve, është zhdukur skllavëria dhe janë bërë ndryshime të shumta në të mirë të njerëzimit. Gjithashtu, i dashur dëgjues, jeta private e individit ka ndryshuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Për shembull, Lew Wallace, general dhe gjeni në famë, njihej si ateist. Ai studioi 2 vjet në bibliotekat më në zë të Evropës dhe Amerikës për të kërkuar të dhëna që mund të shkatronin një herë përgjithmonë personalitetin e Jezus Krishtit. Ndërsa po shkruante kapitullin e 2 të një libri që kishte në plan për ta botuar, ai papritur e pa veten të ulur në gjunjë, duke thirrur Jezusit Perëndia dhe Zoti im. Për shkak të provave të padiskutueshme, ai nuk mund të mohonte se Jezus Krishti ishte biri i Zotit. Më vonë, Lew Wallace shkroi librin Ben-Hur, një nga romanet madhore të letërsisë angleze, që trajton ngjarjet të kohës në të cilin ka jetuar Krishti. Po kështu, të dashur dëgjues, Lewis, profesor në Universitetin e Oxfordit në Angli, edhe për vite me radhë e mohoi hyjninë e Krishtit, por edhe ai me ndershmëri intelektuale ju përkushtua Jezusit, duke e quajtur Zotin dhe shpëtimtarin e tij, pasi studioi fakte të panumërta për hyjninë e tij. Bashkë me Wallacein dhe Lewisin janë dhe milionat e tjerë që dëshmojnë se jo vetëm që janë të bindur se Krishti është i gjallë, por edhe se kanë përjetuar ndryshimin e plot që Krishti u ka bërë jetrave të tyre. Të dashur dëgjues, Jezusi është i ringjallur. Jezusi i Nazaretit u mbërthye në kryq, u varros në një varr të madh, të marr hua dhe 3 ditë më vonë u ringjall së vdekuri. Krishterimi është unik në këtë drejtim. Çdo argument për vërtetësinë e krishterimit varet nga dëshmia e ringjalljes së Jezusit Nazaretit. Në përshekuj, pjesa dërmuese e dietarëve, të cilët kanë shqyrtuar prova të ringjalljes, kanë besuar dhe akoma besojnë se Jezusi është i gjallë. Pas shqyrtimit të dëshmisë për ringjalljen dhënë nga autorët e Ungjillive, Simon Greencliffe, një autoritet mbi çështjet legale në Institutin e Lartë të Drejtësisë në Howard, arriti në këtë përfundim.
Në qoftë se Jezusi nuk do të ishte ringjallur me të vërtet nga varri dhe në qoftë se ata nuk do të ishin shumë të sigurt për këtë fakt, do të ishte e pamundur që të këmbgulnin në mbrojtjen e të vërtetave që kishin thënë me gojën e tyre. John Singleton Copley, i njohur si nga juristët më të mëdhenj të historisë së Britanisë, komentonte: "Unë e di shumë mirë se çdo të thotë dëshmi dhe ju them se një dëshmi e tillë si ajo për ringjalljen nuk është hedhur poshtë ende." Dhe të dashur dëgjues, kemi arsyet për besim në ringjalljen e tij. Të dashur dëgjues, arsyeja e parë për ringjalljen e Jezusit është: Jezusi vetë e parashikoi vdekjen dhe ringjalljen e tij, dhe vdekja dhe ringjallja e tij ndodhi krejtësisht siç e kishte parathënë ai. Edhe këtë mund ta gjejmë tek Luka kapitulli 18 vargu 31 dhe 33. Arsyeja e dytë, ringjallja ishte i vetmi shpjegim i pranueshëm për varrin e tij bosh. Një lexim i kujdesshëm i ngjarjes biblike tregon se varri ku ata shtrin trupin e Jezusit ruhej me vëmendje nga ushtarët romak dhe ishte i mbyllur me një gurë të madh. Në qoftë se, siç pretendojnë disa, Jezusi nuk ishte i vdekur, por i dobësuar, rojet dhe guri do ta kishin penguar largimin e tij, ose përpjekjet e dishepujve për ta shpëtuar. Armiqtë e Jezusit nuk do të kishin marrë kurrë kufomen e tij, sepse mungesa e kufomës në varr do të shërbente nxitjes së besimit në ringjalljen e tij. Së treti, ringjallja është i vetmi shpjegim për shfaqjet e Jezus Krishtit para dishepujve të tij. Pas ringjalljes, Jezusi u shfaq të paktën 10 herë atyre që e njinin dhe në një rast e pan afro 500 njerëz. Ai hëngri e piu me ta dhe ata e preken atë. Së katërti, ringjallja është i vetmi shpjegim i arsyeshëm për fillimin e kishës së krishterë. Kisha krishterë, i dashur dëgjues, është deri tani institucioni më i madh që ekziston ose që ka ekzistuar në historinë botërore. Më shumë se gjysma e predikimit të parë të krishterë i përkiste ringjalljes. Është e kuptueshme, kisha e hershme e dinte se kjo ishte baza e mesazhit të saj. Armiqtë e Jezusit dhe të pasuesve të tij mund ta kishin mohuar këtë në çdo kohë vetëm duke paraqitur kufomen e Jezusit. Të arsyeja 5 është: ringjallja është i vetmi shpjegim logjik për jetët e transformuarve të dishepujve dhe besimtarëve, siç jemi ne dhe siç janë të tjerët që kanë qenë dhe do të jenë në të ardhmen. Ata braktisën atë para ringjalljes, do të thotë dishepujt. Pas vdekjes së tij, ata u dekurajuan dhe u friksuan. Ata nuk e prisnin që Jezusi të ringjallin nga të vdekurit. Megjithatë, pas ringjalljes së tij dhe përvojës së tyre në ditën e rrëshajve, këta njerëz të zhgënjur u transformuan me anë të forcës së Krishtit të ringjallur. Në emrin e tij ata përmbysën botën. Shumë humben jetën për besimin e tyre, e të tjerët u përsekutuan tmerrsisht. Qëndrimi i tyre i guximshëm nuk ka kuptim i ndarë nga bindja e tyre se Jezu Krishti u ringjall nga të vdekurit. Një fakt për të cilin ja vlente të vdisnin. Në librin e tij të famshëm Thjesht Krishtërim, Charles Lewis shpall: një njeri i cili është thjesht njeri, do të thotë ato gjëra që ka thënë Jezusi, nuk mund të jetë një mësues i madh morali. Ai do të jetë ose lojtar nga fiqiri deri në atë shkallë sa e quan veten si një vezë e zier ose djalli i vet. Duhet të zgjedhni, ose ky ishte dhe është biri i Zotit, ose ndryshe një i marr apo më keq se kaq. Ose quajini budalla, ose bini para këmbëve të tij dhe quajini Perëndi dhe Zotin tuaj. Po le të mos arrijmë në një përfundim logjik, duke pohuar se ai ishte thjesht një mësues i madh njerëzor. Për hyjninë e tij nuk ka vend për dyshim. Cili është Jezusi i Nazaretit për ju, i dashur dëgjues? Jeta juaj në tokë dhe në përjetësi varet nga përgjigja që ju do të jepni kësaj pyetje. Shumë fe u themeluan nga njerëzit dhe mbështeten në filozofit, rregullat dhe normat e sjelljes të vendosura, po nga njerëzit. Shikojeni të dashur dëgjues, këto fe pa themeluesit e tyre nuk kanë ndryshim në vazhdimsi, por nëse nxjerr Jezu Krishtin jashtë krishtërimit, nuk do të mbetet asgjë. Krishtërimi biblik nuk është vetëm një filozofi e jetës, e as standard etik apo bindje kundrejt ritualeve fetare. Krishtërimi vërtet mbështetet në një marrëdhënie të fuqishme jetësore me shpëtimtarin e ringjallur, Zoti i gjallë. Për shkak të ringjalljes së Jezusit, dishepujt e tij të vërtet nuk ndjekin thjesht kodin etik të një themeluesi të vdekur,
por vendosin një marrëdhënie personale me Zotin e gjallë. Jezus Krishti me besnikëri bekon dhe pasuron jetën e gjithë atyre që besojnë dhe i binden atij. Gjatë shekujve, miliona njerëz kanë pranuar dhe njohur denjësinë e Jezus Krishtit, duke përfshirë shumë nga ata që kanë patur ndikim të fuqishëm mbi botën. Filozofi dhe shkrimtari francez Blaise Pascal foli për nevojën e njeriut për Jezusin kur tha: ekziston një bushllek i formuar nga Zoti në zemrën e çdo njeriu, të cilin vetëm Zoti mund ta mbush nëpërmjet birit të tij Jezus Krishtit. Dhe i dashur dëgjues, a do që ta njohësh Krishtin personalisht si shpëtimtarin tënd të gjallë? Sado e guximshme që të duket, ti e ke këtë mundësi, i dashur dëgjues, dhe Jezusi me nxipret të vendosë një lidhje dashurie dhe personale me ty. Për këtë, ai ka marrë tashme të gjitha masat e nevojshme.